kemi obligim dhe ulemave është që fjalët e tyre t'i bartim në kuptimin më të mirë të mundshëm. Përgjësia e bartës e fjalët e ulemave dhe nëruar është edukat me ta. Në kur edukat dikush të për shembul përgjigje, hoqë, inderum, ose ndëgjën që ka thonë fillin alimi, se të fatë shkrume të përkthyme, ose ndëgjën për një qështje, dhe krejt ato që ka dhët aji pi kushtëve, aji thët lejohet me këtë kusht, me këtë kusht, me këtë kusht, sërën, krejt kusht anullohen dhe dhët kalon bën. Kë nuk është dukat me ta, nuk është kjo besnikrije për cilës. Andaj ndëgjë e mirë me vëmendja, ose heshtë, zdi, nuk di. Sa ka ndodhë me gjlise, sa ka ndodhë me gjlise të sahabeve, mu pytë për hadith, krejt e ka ndit hadithin, ka në thujeti, thujeti. Thot Sejdi ibn Musejjeb, kur ka qenë ndërës të sahabeve, thot, dejnë 70 vetë usilë ke thujeti, thujeti, o 5 vetë ke i pari, kur kushtë të ke për thamune. Prisio kja, me thonë që shtë të ke Muhammedi sallallahu al-sallam. Madi kur Ebu Hurerja, radiallahu ta'ala anhu, në mas të madhe ka transmitu hadithe, Omerja ka shti mburg. Mburg, jo pushabak. Mës për të pështilëme në fjallë tjetër. Ebu Hurerja ka qeni sankt, jo, ka dalë. Shumë të përcil për pejgamberit e sallallahu. Mburg e ka shti, e ka majtë mbyllë pak dhe ditë, mu qëtësu pak. Para mëna, që ka bua Omerja, radiallahu anhu. Andaj, sa opinjet në mështisat në burg, se shumë e të përcilë për gjallar, shumë e të bajt. Në burg du një majt dhe kadajt se me vërdetu a është sahije në kësahija. Andaj, t'jemi korekt, edukat me djetart, me gjallart, me ulemat është që t'ua përcilim thënjen, fetvan, mendimin, tamam si kusë është. Po jo të marrën të shkëputim dikun, dhe që ndështë nuk e kaja absolutisht atë qëllim, atë qëndrim. Ta bartim në përmendime, në përqirte që nuk e bartë, po dhemi se kjo është për edukat, nuk është edukat me tafër. Në sa janë bartë mendime të i bëntimis, Rahimullah, pa drejtësisht aftër. Pa drejtësisht, asë ka menu ashtut, e asë nuk ka thunë ashtut, e asë nuk e ka shkru ashtut. Ndë edhe në qofë se nga një nga tinglan, se mund të këtë këtë kahje, të mundohemi dhëndë shumë të japim kahjen e mirë. Nga se burimi është i mirë, s'ka qare pa pas kahjen e mirë atë. Ndë e ke pa kur, sot për shembull, një fëmi bën keq, por është i familje smirë. Njerët gjithë mundohen me dhënë që po këtë pa qëllime ka pas, është rasti izolum, se qysh me bojë kë keq kër babën e ka të mirë. Munohen maksimalisht me arsjetu për shkak të priadës. Hëtërë në qovë se fëmin që të mund me konë shumë i keq, e arsjetujnë për shkak të mirësisë e babës, a nuk e arsën fjallin një alimi që 100.000 herë e kena dëshmu saj qëfar qëllimi ka avdhën. Ta është për një fjall, për dy, për një qëndrim të abartim ku nuk duhet, pa dëshmë se kjo nuk është regula, fërë. Nuk është regula, fërë. Edhe kjo është për dukat me ta. Ne duhet që ti bartin fjallet të ty në bartje të duhur. Madje edhe në qovë se ne duhet këtë, se duhet dalim i ta mbrojnë. Mirë se ka pas këtë qëllim, fërë. Sufjan ibn Ujejne, ka pas një falem më spajtimi me Wakij ibn Jerrah. Wakij ibn Jerrah u konë hoxha i Imam Shafiut, rahimahullah. Shiko që falem i bimat. Ka pas më spajtim. Edhe Wakij ibn Jerrah, Wakij ibn Jerrah e ka transmitu një hadith që ka qenë preks për pushtet në asaj kohë. Sufjan ibn Ujejne ka qenë konflikt me te. Në kuptim mospajtimit, ka pas një dloj mospajtimit meselës. Dhe ka pas pozitë Sufjan ibn Ujejne në shtetat herafën. Kanë marë vendim me e varë Wakij ibn Jerrah në qofë se nuk të rejë këtë pja ditë dhe sa ditë nuk osa hjepë. Atër Sufjan ibn Ujejne, për me mbrojt alimin, e ka di që kësë qëfar qëllime, kush o kë njëri, e që vjerë e këtë njëri. Edhe pse ka pas bindja Sufjan ibn Ujejne, sa ditë i ka të të kuptim, e ka përmbajt Wakij ibn Jerrahin, ka se ka ditë se këta spevrojnë për hadith, se jenë gjelëz sa ditë kësë daif për kalzan, apo po përshkak se me te vërozit ilmi ma. Edhe i kam su njerës që ta bartin fjallin alimin të kuptim të mirë. Prandaj, që se ju kuptojnë se ka pas keq mi urzu juve, jo se ka këtë kuptim, kjo ka pas për qëllim dhe që ka tjetër ju mi urzu juve, pa. I ka dalë ndihma. Edhe duhet me ndonë ndihmë, dikon njën dikush, nuk dihën e se kum njën dhe shta, a se kum pa, por historia e shti njeri, biografia e shti njeri, fjallin e njeri, absolutisht nuk kanë bëjmë e që të kuptim. Kjo është edhe, njësa është akuzu, për shemull, rahimuhullah, Sheikh Albani, rahimuhullah, për qështin e imanit,
ose ai teti për çështën e shtetit. Mund me thonë dikush i Sheikh Albani Rahimullah, se ka gale për puna, bën dikush puna, s'bën punë, kryesore është me thonë la ilaha illallah. Hashtë kjo Sheikh Albani që për një misfa ka luftu me këtë dunjan, apo mund tjetë nështë agabim shpreje, diqka, kjo është punë ulemave, nuk është edem, nuk është tërbije me alimin që një fjallë të përgjithshme, me marrë dhe me barë dikon që kjo njëri se ka pas dert punën heq, a punën muslimane së punën. Për to ku me qëllim, a thot la ilaha illallah. Nështë Sheikh Albani, edini, për me ngjall veç një sunet që të ke punë, kur mës me bo, s'ka dënim, se nuk është obligativ, ka luftu me këtë botën, që kënjina është e mund shkëmës me konsideru i veprën pjesë të imanit. Në ndësene nuk duhet mi këqyve që ka këndi që kupton, po është pak me gjonë Allah, këqyre pak biografi, këqyre, se thot imam dhe hevio Rahimullah, që ofse e ka po më gjdo njeri për bisht në gabimi ti, këtë binë të ka pëton, kush jetë, si jetë kur kush heq, dhe kemi për obligim që temi se stat kjo kështu apëton. Shekho zami më temi Rahimullah, një nxansi për një abazët është akuzu se ka rëshqit në kader. Dhe fatë kjecisht, shumë nga ata që kanë mas ti, e kanë klasifiku në këtë kategori. Kari bën temi Rahimullah, subhanallah, mas 600 vjetëve atëm. Edhe e thot një fjallë të ardhë. Thot, në qovë se keni problem me e kuptu këtë njëri këtu, apo? Anullën e këtë fjallë të se ka thonë heqë. Merë një pjesë të tjera, dhe pjesë të tjera gjikane, se është e mundshme. A është veç një fjallë kjo që ka thonë katër, veç i kjo adhës kem tjetër? Ka me dhjetra, dhe në vla këtë fjallë problematike, thuzi se ka thonë heqë, merë një tjerat, dhe ato bëni aktive. E se kjo është edep me ulemat të lëznjetër. E një është të dikshëm, kjo është edukat me gjdo njeri, vlapër. Me gjdo njeri. Andaj ty me ardhë dikush me ta përshku për shamu një vla musliman. Ti shpenxe kush është ushtë, qka të mena për njonin që bën që shtut, bën që shtut, a i sa i që shtut i bën a i? Ka gjuna kriminal kë kë? Apo, si të thatë për shamu, filon është ja, ka dalja, ja se ke këptu. Apo, më nush me njere me aktivit pjesën tjetër të medaljes, për me arstu njërë në fërë. Dhe kjo është edukata që është e kërkuar për një vëzëndëruar, që të bartin fjallë në alimi, djetarit, në kuptimin matë mirë të mundshëm, sa të është e mundshëm me e bartë e fjallë.